Ebu Said el-Khudriu radiallahu anhu thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon: "Idha dakhala ahlul jannati al-jannata", kur të hyjn banorët e xhenetit në xhenet, "yunadi munadin", do të thret një thirrës e do të thot: "Inna lakum an tasihu fala tasqamu". Këtu në xhenet keni me qenë vazhdimisht të shëndosh dhe nuk do të semureni më. "Wa inna lakum an tahyu fala tamutu abada", këtu do të jetoni dhe nuk do të vdesni kurr. "Wa inna lakum an tashibu fala tahramu abada", këtu do të jetoni vazhdimisht si tri dhe kur në do të lakeni. "Wa inna lakum an tatana'amu fala tab'asu abada", këtu do të jetoni një jetë të këndshme dhe kur nuk do të përjetoni mërzi dhe pikëllime. Andaj kush e nis me jetë të këndshme në dynjon për shkak të imanit dhe veprave të mira, e vazhdon këtë rrugë edhe në ahiret duke ju shtu këto të mira, duke ju shumë fishu këto të mira. Andaj thirë si po thret, do t'jeni të shëndosh, nuk do të smureni, do t'jetoni, nuk do të vdisni, do të jeni të ri, nuk do të plakeni, dhe do të përjetoni begati dhe nuk do të mërziteni as pak. Fe dhalike kauluhu azze wa gjel, dhe kjo është konform asaj që ka thënë Allahu: "Wa nudu an tilkumul jannatu urithtumuha bima kuntum ta'malun", dhe do të thret një thirrës dhe thot: "Ky është xheneti, të cilin e keni trashëguar me atë që keni punuar në dynjë." Andaj shikoni si e motivon Allahu dhu xhelal besimtarin, i cili ka në herë ndoshta lodhet dhe mërzitet në vepra të mira, edhe ka plon plogështia, edhe përtesa, edhe dembelia. I thot Allahu këtyre, këtë xhenet e keni nëse ju vazhdoni të vepron të veproni dhe të punoni sipas asaj, sipas imanit tuaj, dhe ta mbushni kohën dhe jetën tuaj me vepra të mira. Pra xhenet i adhurimeve në dynjë, i veprave të mira në dynjë, i kënaqësisë me vepra të mira në dynjë, dhe xhenet i madh atje në ahiret, për të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se Allahu dhul jalal ka thënë: "A'dadtu li ibadi salihin ma la aynun ra'at wa la udhunun samiat wa la khatara ala qalbi bashar", kam përgatitur për robët e mi të sinqert atë që syri se ka pa, veshi se ka ndëgjuar, dhe asë që ka pa të mundësi ta fantazon fantazia mendja ti apo zemra ti. Dhe të fillon edhe mbaron në këto të mirat e shumë të ata Allahu subhanahu wa ta'ala.